Kur rënja e flokëve fillon pa pritmas, shkaku mund të jetë ndonjë sëmundje. Dietat jo të balancuara, medikamentet apo ndryshimet hormonale. Por, mund të jetë edhe gjenetike. Përveç hulumtimit të shkakut, flokun duhet trajtuar me shumë kujdes. Një produkt që rekomandohet shumë nga dermatologët është vaj eliksir, i cili ka treguar rezultate shumë të shpejta në shëndetin e flokëve. Këtë na e dëshmon edhe Hana, e cila ka përdorur gjatë këtë vaj. Unë personalisht kam pas problem me rritje të flokëve, edhe fillova dhe bona një provë, edhe përdora për më shumë se një vjet. E pash që efekti është i vërtet, edhe në atë kohë kur ishim të bisedu me abetaren që okej, hajde përbojmë diçka, unë e me njëherë e pata produktin edhe thash, unë e kom provu të vetja, edhe është diçka që është 100% bio. Hair Fix Natural tashmë është shëndruar në biznes. Unë me Hanën, bashkëpronare në biznesit, kemi fillu këtë ide të biznesit, me qenë se paraprakisht të dyja kemi qenë duke punu me kompani internacionale. Dhe ishim të diskutu sa mirë është me pas një biznes, një produkt i cili kish mujt me ju zgjidh një problem njerëzve. Hana ka propozu një ide për produktin të cilin e ka përdor vetë paraprakisht, ndërsa unë e kom pas përvojë në kryimin e brendit, edhe kështu kemi fillu si hobi. Pas një kohë ne e vërtetum që klientët janë të nda shumë të knaqen me produktin, përshkak se produkti ka pas shumë efekt pozitiv edhe kjo ka qenë një shtys halama a madhe për neve që me vazhdu ma tutje, edhe për një periudhë shumë të shkurt ne kemi arrit me zgjeru gamën e produkteve. Të pas parasysh që fokusi jonë ka qenë online, kemi hasë në për shumë sfida. Mirë po, ma antë një pune dhe vullneti që gjithmonë klientët tanë me qenë të knaqër edhe me prurisi, ne kemi vazhdu me certifikimin e produkteve, kemi vazhdu me licensimin e produktit kryesor, ku shumë shpejt tash mendoj me hyë edhe në treg internacional. E kemi, dhe më thonë, vajn, eliksir për flokë, i cili përdoret një ose dy herë në javë. E përdoret, dhe më thonë, të vendoset të aplikohet të rënja e flokëve, edhe masazhohet koka. Kush nuk e ka masazhirin, i cili është masazhiri, masazhusi i skalpit, i cili mund të aplikohet bashkë me vajn, masazhohet koka në mënyrë që vaj të përtitet më mirë prej tek rënja. Përbëhet prej vaj racini, vaj të ullirit, ka acide yndyrore, ka omega 3, ka proteina dhe vitaminën E. Vaj aplikohet dy herë në javë, një ose dy herë në javë, edhe sekreti mund të më thonë që është përdorimi i rregullt i vajit. Preferohet 1 deri në 3 orë. Gjithsesi për gratë shtatë zona është mjaftueshme 30 minuta, gjithashtu edhe për fëmijët. Përdoret edhe për meshkuj edhe për femra. Do të thonë ka është për shkak që është bio, përdoret edhe për tek fëmijët prej moshës 3 vjet e mbi. Efekti realisht dalohet mbrenda muajit të dytë dhe muajit të tretë. Kemi klientë që mbrenda muajit të parë kanë arritur suksese, mirë po, ne nuk po duam me premtu shumë, po kemi shumë klientë që marrin rezultat mas muajit të parë, veç pse thash edhe më herët sekreti është përdorimi i rregullt.
edhe vajin për vetulla dhe për çerpik, I cili vaj aplikohet çdo natë pas pastrimit të fytyrës, edhe ky ndikon në shpeshtimin e vetullave dhe çerpikëve. Është 100% bio, vaj recini, cold pressed, dhe produkte që vijnë, domthonjë janë të certifikuara, edhe vijnë enkas për ne. Përdoret çdo nat pas pastrimit të fytyrës, domethënë aplikohet te vetullat dhe te çerpikt, edhe çdo nat. Mundësisht çdo nat. Okej. Okay. Sa gjatë mund të përdoret? Mund të na rekomandojmë të paktën 6 muaj. Serumi mbrojtës është një produkt I cili përdoret çdo herë pas larjes, përdoret në pjesën e poshtme të flokëve, domethënë kush I fenerat flokët, domethënë përdor pajisje të ngrohta, edhe kjo ndihmon që floku me u mbështjell me produktet që janë brenda në serum, edhe me mbrojt flokun prej produkteve të nxehta. Shumë shpejt në treg do sillen edhe një produkt të ri. Një problem tjetër që kemi identifikuar nga klientët janë flokët e ndryshëm. Dhe gjithmonë kemi pas kërkesa nga klientët nëse keni diçka rreth flokëve të ndryshëm. Kështu që tash momentalisht jemi në finalizimin e formulës për një shampon I cili ka më qenë një senzacion në tregun ton, për shkak se kemi pas një formulë që nuk ekziston në treg, edhe jemi drejt finalizimit dhe menzi po presim me lansu si produkt të radhës të brendit Perfix Naturals. Ne momentalisht jemi tek Instagrami, tek Facebooku dhe TikToku. Emri I kompanisë për me na gjetë ma lehtë të klientat është Perfix Naturals. Dhe zakonisht klientat na pyesin direkt rreth produkteve, ku ne kemi customer service apo kujdesim për klient dhe është prej orës 8 deri në ora 12 është gjithmonë aktiv dhe kanë mundësi që brenda minutave me I marrë përgjigje dhe me bu porosin online. Shmimi I vajit është një shmim shumë I voletshëm për kundër kostos prodhimit, me qenë se qëllimi jo një kompanisë është që me ofru kualitet të lartë, po edhe një shmim të arsyshëm për bugjetin e së cilit. Pra ndaj, shmimi është 10 euro I vajit, mirë po ka raste që ku paskohen e bëjmë oferta për pakot të ndryshme. Vaj eliksir, që është produkti bestseller, ndihmon në rritjen, 3 deri 5 herë më të shpejt se sa rritja normale, shpeshton flokët, ndikon tek ata që kanë probleme me skalpin dhe thatësit të kokës, balancon pH-n e kokës, domethënë yndyrës së tepërt, ku kemi pas shumë klientë që kanë dyshuar që unë I kam flokë të ndryshëm, nuk dija mua mi përdor vajin. Përkundrazi është I ardhmë andaj mendimet pas 2 ose 3 muajve që kanë ndikuar në balancim të pH-s edhe kanë ndikuar shumë mirë. Do thotë janë një gamë e benefiteve që vaji ndikon tek flokët.